Unë jam një punëtor i Termokosit, po kem shumë të loshe me kyqet ilegale, me urdhës të shefit ekzekutiv të Termokosit, në detyron me shkuen dhe me kyq, me bo kyqe ilegale të reja pa kurfar letra në urna të shef aftun, duhet me shku me kyq, po që ofse nuk shkuem, ose i lajmërojmë në kyqe ilegale, ne me në kërcnuan edhe me vendet punës, edhe plus shefa ju kërcnuat për me detyruan me shkuen edhe me kyq. Na jenë personalisht punëtuar, si me urdhën tina duhet me shku edhe me kyq, shumë raste, nuk duhet me shku ndoshtë pa dorë për shkak se unë ne kem pi snaltit. Arë ato nuk e dim në të sakë se ato dali mune edhe pe legalizojnë dyqysh, nuk përdi qysh pa faktura, pa fakturim heq, nuk përdi qfar qysh pa mirën dhe reto mrana, qfar me qfar, se i ka, i ka, pi detyrën edhe ketë punëtor, pi detyrën edhe me bon, që ka zbonat, pi detyrën edhe me në shkruan të varë letrash. Kjo është pikërsnësh, kështë që pikërsnë punëtorë.